Zyrtari i PDK-s, Arben Gecaj, i ka reaguar deputetit të LDK-s, Besjan Mustafi, i cili ka thënë se LDK-ja kishte bërë gabim trashanik që e kishte votuar Hashim Thaçin për president. Ai ka ironizuar me shëndrimin e zyrtarit të LDK-s, sipas tij, kryetari i kësaj partie dhe disa zyrtarë të tjerë kanë aftësi për të minimizuar partitë e mëdha. E ka një brez LDK-ja me lumiri në krye që me bo me hi në vetëvendosje prej gjys milioni votave që i kanë, ta binë në 10%, ka shkruar Gecaj. Biznesmeni Begjet Pacolli, në një postim të bërë së fundmi në rrjetet sociale, shprehet kundër deklaratave negative të bëra lidhur me projektin e ndërtimit të aeroportit të Vlorës, referuar nisjes së këtij shkrimi, tigri prej letre, duket se Pacolli përgjigjet ish-zëvendës kryeministrit të Shqipërisë, Arben Ahmetaj. Ahmetaj në një intervistë tha se koncesioni për aeroportin e Vlorës është ndarë si një pazar në zyrat e qeverisë dhe se është një aferë e pastër korruptive. Ndër të tjera, ai tha se në kohën kur ky projekti është prezantuar e ka kundërshtuar, ndërkohë Pacolli shkruan se çdo pretendim për lishmërinë e ndërtimit apo koncesionin për aeroportin e Vlorës i është lënë në dorë drejtësisë për të cilën ai shprehet besim plot. Pacolli përfundon shkrimin e tij duke thënë se asgjë nga ato që janë thënë nuk e ndaluan ndërtimin e aeroportit. Në vijim shkrimi i tij plot. Tigri prej letre. Deri kur do t'i qëndrojë drejtësisë ky tigër prej letre, një krijesë që ulërin fort në errësirë, por që shpërbohet sapo përballet me dritën. Unë jam nga ata që ende besoj në sinqeritet, korrektësi, fakte dhe në parim të thjeshtë, por të rrezikshëm për shumë kënd. Përfitimi vjen vetëm nga puna, mundi dhe djersa. Jam i bindur se drejtësia ndonjëherë vonon, por kur vjen, nuk troket, godet si rufe. Unë dhe vëllezërit e mi jemi në një mendje. Këtë çështje ja lëm drejtësisë sepse ne besojmë në drejtësi, jo në hijet që sillen rreth saj. Besojmë se të gjitha mekanizmat primitiv, friksimi, kërcënimi, tentativa për ndikim, pazaret nën tavolinë, falsifikimet dhe shfaqjet teatrale të lishmërisë janë të përkohshme. Ato mund të mbajnë pushtet për pak kohë, por nuk mbajnë të vërtetën. Një ditë do të treten, ashtu siç treten të gjitha gënjeshtrat, dhe do t'i hapin rrugë asaj që s'ndalë dot, drejtësisë së vërtetë, sepse tigri prej letre mund të tremb përkohësisht, por përballë ligjit dhe së vërtetës, digjet pa lënë as hi. Aeroporti i Vlorës po bëhet pavarësisht përpjekjeve të ulta të spekullimeve, mashtruesve dhe atyre që shesin dinjitetin për pak para, duke tentuar të përdorin madje edhe institucionet si mburojtje të interesave të tyre. E keqja mund të zhurmojë, por nuk ndalon dot të vërtetën, ligji dhe zhvillimin, shkruan Pacolli ndër të tjera në këtë reagim të tij.